Sekretari Amerikan I Shtetit Mike Pompeo niset për në Gjermani për të forcuar marrëdhëniet ndëratlantike. Presidenti Donald Trump tha se kartelet meksikane të drogës duhet të fshihen nga faqja e dheut. Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim tha se sheh një zbutje të rritjes ekonomike në rajonin e Ballkanit Perëndimor për vitin 2020. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes të tjerash në Kosovë përfundon numërimi I votave për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Do t'ju njohim me një diskutim të zhvilluar dje në Washington mbi sfidat e Kosovës pas zgjedhjeve, si dhe mbi pritshmëritë e medias dhe të shoqërisë civile. Në një vjetorin e protestave studentore në Shqipëri, studentët I vlerësojnë tarifat si të papërballueshme dhe një pjesë e madhe e tyre thonë se duan të studiojnë jashtë vendit. Sonte do të kemi edhe një intervistë me studiuesin e së drejtës evropiane, Andi Hoxhaj, në Universitetin Warwick të Britanisë. Do të flasim për korrupsionin në Shqipëri. Filloj me lajmet. Shtetet e Bashkuara paralajmëruan aleatën e rëndësishme evropiane Gjermaninë mbi kërcënimet në rritje që vijnë nga Rusia, ndërkohë që Berlini përgatitet të shënojë 30 vjetorin e rënies së murit. Sekretari Amerikan I Shtetit Mike Pompeo u nis të mërkurën për në Gjermani një vizitë për të shënuar 3 dekadat nga rrëzimi I murit dhe për të nënvizuar atë që zyrtarët e Shteteve të Bashkuara I quajnë nevojë për vazhdimin e një partneriteti të fortë ndëratlantik. Takimet e diplomatit të lartë Amerikan me udhëheqësit në Gjermani vijnë gjithashtu pak ditë pasi Danimarka hoqi një nga pengesat e fundit ligjore për një tubacion të propozuar gazi natyror që lidh Rusinë dhe Gjermaninë, I njohur si rrjedha veriore 2. Një zyrtar I lartë I Departamentit të Shtetit tha se Shtetet e Bashkuara janë të shqetësuara për sigurinë e energjisë për partnerët evropian, duke I quajtur tubacionin e propozuar kryesisht një mjet politik të Rusisë dhe jo një projekt thjesht komercial. Zyrtari tha se tubacioni në fjalë rrezikon përparësitë e sigurisë energjetike, duke I bërë vendet evropiane dhe aleatët më të varur nga burimet e energjisë të një vendi të vetëm. Gjermania është konsumatori më I madh I gazit natyror në Evropë dhe varet shumë nga importet. Zyrtarët e atjeshëm nuk u kanë kushtuar rëndësi shqetësimeve amerikane për sigurinë dhe gjeopolitikën. Me pothuajse të gjitha votat e numëruara, guvernatori aktual republikan Matt Bevin në shtetin Kentucky mbeti pas në rezultate. Në këto zgjedhje të pjeshme, guvernatori kishte edhe mbështetjen e presidentit Donald Trump. Analistët politik thonë se gara për guvernator të shtetit Kentucky mund të ofrojë tregues nëse presidenti Trump mund të rizgjidhet vitin e ardhshëm. Në Kentucky, demokrati Andy Beshear udhëhiqte me 49.2% ndaj 48.8% të guvernatorit Bevin. Zoti Beshear deklaroi fitoren, ndërsa rivali I tij refuzoi të pranojë humbjen. Tonight, voters in Kentucky sent a message loud and clear for everyone to hear. Sot votuesit në Kentucky dërguan një mesazh të fortë dhe të qartë për të gjithë. Mesazhi është se zgjedhjet tona nuk kanë nevojë të jenë mes të djathtës dhe të majtës, ato vazhdojnë të jenë mes të drejtës dhe të gabuarës. They are still about right versus wrong. We want the process to be followed, and there is a process. We know for a fact that there have been... Duan të ndiqet procesi ekzistues. Dim se ka patur disa parregullsi që janë provuar. Se sa janë, cilat janë dhe çfarë efekti kanë, do të vendoset në përputhje me ligjin. If any they have, will be determined according to law. Analistët politik thonë se gara për guvernator të shtetit Kentucky mund të ofrojë tregues nëse presidenti Trump mund të rizgjidhet vitin e ardhshëm. Presidenti shkoi vetë në Kentucky të hënën për të marrë pjesë në një tubim të fundit elektoral në mbështetje të rizgjedhjes së guvernatorit Bevin. Sidoqoftë, një tjetër kandidat republikan për guvernator I mbështetur nga presidenti Trump fitoi rizgjedhjen. Guvernatori I Mississippi, Tate Reeves, fitoi me lehtësi përballë sfiduesit demokrat Jim Hood me 52%. Një tjetër zhvillim I rëndësishëm ishte se për herë të parë në 20 vjet Demokratët në shtetin Virginia morën kontrollin e të dyja dhomave të legjislaturës së shtetit, ndërkohë që edhe guvernatori I këtij shteti është demokrat. Presidenti Trump do t'i rikthehet fushatës për raundin e dytë zgjedhor në shtetin Louisiana, ku republikani Eddie Rispone po përpiqet të mund guvernatorin demokrat John Bel Edwards. Presidenti Donald Trump tha se kartelet meksikane të drogës duhet të fshihen nga faqja e dheut. Komentet erdhën pas ngjarjet në Meksikën Veriore,
ku antarë të dyshuar bandash masakruan 9 gradë fëmijë amerikanë. Antarët e kartelit të drogës mund të kenë vënë në shënjesër gabimisht automjetin e viktimave, duke e kujtuar për atë të një bande rivale droge, thanë zyrtarët meksikanë. Presidenti Trump shkruante në Twitter: "Nëse Meksika ka nevojë ose kërkon ndihmë për pastrimin e këtyre monstrave, Shtetet e Bashkuara janë të gatshme dhe të afta ta bëjnë punën shpejt dhe në mënyrë të efektshme." Por presidenti meksikan Andrés Manuel López Obrador refuzoi, duke thënë se qeveritë e mëparshme meksikane kanë provuar një zgjidhje ushtarake e cila nuk ka funksionuar. Banka Evropiane për Indërtim dhe Zhvillim Bergh tha se sheh një zbutje të rritjes ekonomike në rajonin e Ballkanit Perëndimor për vitin 2020. Në një komunikat për shtyp, banka tha se parashikimi vjen në vazhdën e dobësive ekonomike globale krahas një ngadalësimi ekonomik të eurozonës. Sipas raportit të fundit të bankës mbi perspektivën ekonomike rajonale, rritja në rajonin e Ballkanit Perëndimor ishte tashmë e dobët në gjysmën e parë të vitit 2019, ose 1% më pak se sa një vit më parë, me përjashtim të Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Për Evropën juglindore, raporti pret që ritmi i rritjes të ngadalësohet nga 3.3% këtë vit në 3% në vitin 2020. Në Kosovë ka përfunduar procesi i numërimit të votave të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të mbajtura një muaj më parë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka lënë të hapur mundësinë që nesër të shpallen rezultatet përfundimtare, të cilat e nxorën fituese lëvizjen vetëvendosje, por ende mbetet i paqartë nëse koalicioni i nismës socialdemokrate me aleancën Kosova e Re kanë arritur të kalojnë pragun zgjedhor. Njofton nga Prishtina, korrespondenti ynë Leonat Shehu. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përfundoi numërimin e të gjitha votave të hedhura në zgjedhjet e parakohshme parlamentare të mbajtura me 6 tetor, duke i hapur rrugë shpalljes së rezultateve përfundimtare. Zyrtarët e këtij komisioni thanë Zërit Amerikës se në përputhje me ligjin për zgjedhjet të përgjithshme do të presin ankesat e mundshme të subjekteve politike para se të shpallen rezultatet përfundimtare. Nëse nuk ka ankesa, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mundet që gjatë ditës së nesërme e enjte të shpallë rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve të datës 6 tetor. Duhet ta themi që me shpalljen e rezultatit përfundimtar nuk përfundon procesi zgjedhor, pasi subjektet politike dhe kandidatët kanë afat 24 orë të paraqesin ankesat e tyre në PZAP dhe pastaj ky institucion ka 72 orë kohë për të vendosur lidhur me këto ankesa. Rezultatet ende paraprake nxorën fituese të zgjedhjeve lëvizjen vetëvendosje, e cila pritet të ketë 32 deputet në Parlamentin e Anshëm të Kosovës, e pasuar nga Lidha Demokratike e Kosovës me 29 deputet, pastaj Partia Demokratike me 25 deputet dhe koalicioni Aleanca për Armërinë e Kosovës dhe Partia Socialdemokrate me 14 deputet. Por këta numra mund të ndryshojnë në qoftë se koalicioni Nisma Socialdemokrate, Aleanca Kosovare dhe Partia Drejtësisë e ka lënë pragun zgjedhor prej 5%. Ky koalicion nëpërmjet një njoftimi tha se tashmë do të jetë pjesë e Parlamentit të Kosovës, duke pretenduar që ka fituar 5.02% të votave. Kjo çështje do të dihet pas publikimit të rezultateve përfundimtare nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, një muaj që nga mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Qeverisja e mirë dhe normalizimi i marrëdhënieve me Beogradin pritet të jenë sfidat kryesore të qeverisë së re të Kosovës, ndërsa KQZ-ja njoftoi sot se përfundoi numërimin e votave. Këtu në Washington, në Universitetin Johns Hopkins, programi i menaxhimit të konflikteve synon të mësojë më shumë rreth qasjes së fituesve të zgjedhjeve mbi sfidat që ka vendi, si dhe pritshmëritë e medias dhe të shoqërisë civile rreth këtyre zhvillimeve. Kolegja jon Menada Zaimi na sjell më shumë hollësi. Qeveria e re e Kosovës pritet të përballet me një sër sfidash të mëdha, të cilat lidhen ndër të tjera me mirëqeverisjen si dhe arritjen e një marrëveshje normalizimi me Beogradin. Vetëvendosja, partia fituese e këtyre zgjedhjeve me një diferencë të vogël ndaj LDK-s, premton të qeverisë me transparencë. Nobody is above the law. Për vetëvendosjen askush nuk është mbi ligjin. Kjo qasje do t'u hap rrugë gjithashtu investimeve të huaja që janë teje të ulta, sepse ligjet janë jo funksionale. I gjithë misioni bashkësisë ndërkombëtare përmes EULEX-it dështoi në mënyrë të mjerueshme dhe asnjë zyrtar i lartë nuk u ndoq penalisht. Ndaj na takon të pastrojmë oborin tonë dhe për këtë vetëvendosja është e angazhuar. Komentet zoti Abazi i bëri gjatë takimit me temë Kosova, qeveria e re, Bashkimi Evropian, dialogu me Serbinë dhe ardhmja e shtetit
në Universitetin John Hopkins. E ftuara e dytë në këtë takim, drejtoresha e rrjetit ballkanik të gazetarisë investigative në Kosovë Bjern, Jeta Xhara, thekson se rezultati i 6 tetorit ishte përgjigjja që votuesit i dhanë keq qeverisjes, që nuk arriti të manipulojë as nga qasja patriotike e ndonjë politikani. Ramush Haradinaj, what I can report to Ramush Haradinaj shkoi në zgjedhje duke vendosur taksën 100%, duke premtuar se po mbron territorin e Kosovës kundër Hashim Thaqit, dhe këtë e ktheu në mesazhin kryesor të fushatës. Por ajo që ndodhi ishte se ai nuk doli as i pari, as i dyti dhe as i treti. Por njerëzit nuk pati rëndësi se çfarë bëri ai me Serbinë, pasi njerëzit zgjodhën të mbajnë mend faktin se ai dyfishoi pagën e tij, duke u kthyer në më të paguarin në rajon në këtë funksion. Pritshmëritë janë që qeveria e re të jap shtys dialogut me Beogradin, dialog që u ndërprer pas vendosjes së taksës ndaj mallrave serbe. Por për zonjën Xhara, besueshmëria e politikanëve që përfaqësojnë Kosovën në këtë proces është e rëndësishme. It is not in their interest necessarily to make the deal because Nuk është në interesin e Vučićit dhe Thaçit që të arrihet një marrëveshje, sepse pas kësaj ata nuk do të jenë më të rëndësishëm për komunitetin ndërkombëtar. Më shqetëson protagonizmi i këtyre që do t'i quaja patriark të Ballkanit, përfshirë Edi Ramën, që kanë mbështetur idenë e ndryshimit kufive. Do t'i rekomandoja bashkësisë ndërkombëtare që ta shndrojë këtë çështje jo në çështje protagonizmi, por t'i mshojë më shumë cilësisë marrëveshjes. Sipas zotit Abazi, Shtetet e Bashkuara dhe institucionet e Bashkimit Evropian janë gjithnjë më të hapura ndaj idesë që të mos kufizohet koha në arritjen e një marrëveshje dhe që thelbi i saj të jetë i qartë. Obviously, dialogue. Padyshim që dialogu duhet të ndodhë dhe do të ndodhë. Mendoj se presidenti Vučić e ka kuptuar se ekziston një realitet i ri në Kosovë. Ne nuk do të kthehemi pas dhe të rihapim çështjen e kufive. Po nëse ka një tendencë për sabotazh, mendoj se reciprociteti do të ishte përgjigjja jonë. Për analistin Daniel Server, shanset për arritjen e një marrëveshje përpara përfundimit të mandatit presidentit Trump në vitin 2021 janë të pakta. Kosova, thot ai, duhet të ditë të largohet nga një marrëveshje e keqe për të arritur një të mirë. Any agreement that infringes the sovereignty and territory. Çdo marrëveshje që cënon sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës natyrisht është marrëveshje e keqe. Një marrëveshje e mirë është ajo që lejon decentralizim të madh dhe vetqeverisje në nivel vendor për komunitetet serbe e shqiptare. Serbia mund të mësojë disa gjëra në këtë drejtim. Për shembull, përfaqësimi i garantuar i pakicave në Kosovë nuk ka ekuivalent në Serbi, por reciprociteti është një nga rregullat themelore të diplomacisë. Rezultati i zgjedhjeve të 6 tetorit në Kosovë solli një ndryshim rrënjësor të konfiguracionit politik. Sfida më e afërt është formimi i qeverisë së re, që mendohet të jetë një koalicion i vetvendosjes me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Menada Zaimi, Washington. Në një vjetorin e protestave të studentëve në Shqipëri, pas një monitorimi të kushteve në për universitete, organizata Qendresa Qytetare tha se kërkesat e protestët nuk u plotësuan dhe pakti i qeverisë nuk u realizua në afatet dhe cilësitë e premtuara. Sërish studentët i vlerësojnë tarifat si të papërballueshme dhe një pjesë e madhe e tyre pohuan në sondazhe se duan të studiojnë jashtë vendit. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Një vit pas protestave studentore, kërkesat e tyre ende nuk janë plotësuar dhe as angazhimet e qeverisë nuk janë përmbushur. Organizata Qendresa Qytetare publikoi sot një raport monitorimi dhe sondazhe sipas cilave rreth 70% e studentëve i konsiderojnë tarifat e studimeve master si të papërballueshme për financat e tyre. Gjatë protestave të një viti më parë, studentët kërkuan përgjysmimin e tarifave të studimit dhe dyfishimin e votave të tyre në zgjedhjen e bordeve të administrimit të universiteteve, por as kjo nuk u pranua nga autoritetet. Kërkesa për rritjen e peshës së votës nga 10 në 50% ishte një kërkesë e cila u refuzua tërësisht nga Ministria e Arsimit si kërkesë e cila nuk kishte një precedent, ndërkohë ne si Qendresë Qytetare kemi paraqitur Ministrisë precedentin vendas ku ligji i 2007-s e ka pasur peshën e studentëve 20%, ku Universiteti i Barcelonës e ka pasur peshën e votës e ka aktualisht 30% dhe në realitetin ku ne jetojmë, ku në zgjedhjet në universitete përfshihen partitë, forumet politike, bandat kriminale, pesha e votës drejt studentëve do të ishte gjëja më e mirë për të tensionuar dhe për t'i dhënë peshë atij grupi shoqëror i cili nuk bëri të tilla kompromise. Në një tjetër raport të publikuar po sot, krahas papunësisë së lartë dhe zhgënjimit masiv të rinisë nga institucionet dhe forcat politike, theksohet po ashtu pakënaqësia e studentëve ndaj kushteve në universitete. Rrjeti kombëtar për të rinjtë dhe organizata CRCA vërejtën në raportin e tyre vjetor Rinia në Shqipëri 2019 se Shqipëria renditet në vendin e parë në Evropë për numrin e të rinjve që synojnë të iken dhe
studiojnë jashtë vendit. Nga studimi doli se 35% e studentëve me diplomë bachelor dhe 30% e studentëve të tjerë synojnë të studiojnë jashtë vendit, ndërsa edhe kushtet ekonomike të tyre janë të dobta krahasuar me vende të tjera. Shqipëria sot e kësaj dite mban vendin e parë në Europë për sa i përket ikjes së trurit dhe është vërtet një këmban alarmi për institucionet përkatëse, qoftë për të përmirësuar cilësinë e arsimit, por edhe për të dhënë një perspektivë se çfarë ata mundet që të bëjnë në Shqipëri. Qoftë se i referohemi papunësisë dhe nëse i referohemi asaj perspektive që të rinjt kanë në Shqipëri, ata mendojnë që më mirë të po shkojmë jashtë, kemi bërë një 3 vjeçar këtu dhe po përpiqemi që këtë 3 vjeçarin ta përforcojmë me një master jashtë dhe pse jo të ngelemi ande. Dhe prandaj është kjo shifra 79% e të rinjve që duan të largohen nga Shqipëria. Qeveria miratoi 11 amendamente ligjore dhe 4 vendime në një paketë që quhej Pakti për Universitetin, por monitorimi i tanishëm konstatoi se Pakti i Qeverisë për Universitetin nuk u realizua në kohën dhe cilësinë e premtuar nga autoritetet. Jeta universitare në Shqipëri u paralizua nga fillimi i dhjetorit kaluar, kur auditorët u zbrazën për shkak të disa tarifave të papërballueshme prej studentëve, krahas mungesave të tjera të shumta në universitete. Protesta njëmujore e studentëve ishte paqësore, nuk u regjistrua ndonjë akdhune gjatë saj, ndaj gjetje dhe mbështetje nga qytetarët, por sot pas një viti kërkesat dhe nevojat e studentëve janë po ato. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Të ftuar në studion tonë të New Yorkut, sot kemi doktor Andi Hoxhajn, pedagogisë së drejtës evropiane në Universitetin Warwick të Britanisë. Do të flasim për politikat e BE-s në Shqipërisë dhe do të fokusohemi tek korrupsioni, për të cilin ka një perceptim të lartë në vend. Zoti Hoxhaj do të publikojë së shpejti librin në anglisht Politikat e Bashkimit Evropian për luftën kundër korrupsionit. Zoti Hoxhaj, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Zoti Hoxhaj, Bashkimi Evropian muajin e kaluar bëri një kthes në vlerësimin për Shqipërinë, duke shtuar kushtet dhe duke ja refuzuar hapjen e bisedimeve të antarësimit, kjo sidomos me qëndrimin e Francës. Përse vendet kryesore të BE-s, sidomos Franca, e ngritën papritur stekën, ndërsa Shtetet e Bashkuara mbeten një avokate e vendosur për hapjen e menjëhershme të negociatave? Bashkimi Evropian, sidomos vendet anëtare të BE-s, për një kohë shumë të gjatë janë kundër zgjerimit të Bashkimit Evropian. Sondazhet në 2013 tregonin që mbi 70% në Francë ishin kundër zgjerimit të Bashkimit Evropian. Gjithashtu 69% ishin në Gjermani dhe në Austri. I njëjti sondazh tregon po ashtu që sot në Francë 58% e francezëve nuk e duan zgjerimin. Po Franca, unë mendoj, u tregua me drejt për drejt për të shpjeguar që vendet e anëtarëve të Bashkimit Evropian nuk janë pro zgjerimit, dhe kjo deri diku po tregon domethënë që mënyra se si Bashkimi Evropian po i trajtonte vendet anëtare, pothuajse është deri diku drejt dështimit. Tani Franca ka thënë që do të shikojë disa mënyra të reja se si vendet që duhen të bashkohen Bashkimit Evropian, dhe janë disa teza që janë hedhur për si mund të ecet përpara, dhe ato mundet të priten që të prezantohen në maj në Zagreb, ku është takimi i radhës të vendeve anëtare. Zoti Hoxhaj, reforma në drejtësi mbetet për shumë njerëz në Shqipëri shpresa për të luftuar korrupsionin dhe krimin në vend. Në çmas mund të funksionojë kjo reformë për mendimin tuaj, meqense ju jeni një studiues i korrupsionit në Bashkimin Evropian, po edhe në Shqipëri dhe në vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor? Bashkimi Evropian në përgjithësi nuk ka një mekanizëm specifike për ta luftuar korrupsionin, dhe libri im gjithashtu atë tregon rrugtimin që ka bërë Bashkimi Evropian për të zhvilluar një politikë për të luftuar korrupsionin. Të vim tek Shqipëria. Shqipëria në letra ka adoptuar shumë ligje dhe madje janë në kualitet shumë të lartë. Gjithashtu dhe reforma në drejtësi këtë po dëshmon, po unë pres që të ngrihen institucionet e pavarura para se të jap një konstatim që çfarë do bëhet në luftën kundër korrupsionit. Është shumë e drejtë, deri tani ata që kanë ikur jashtë sistemit të drejtësisë nuk i plotësojnë kriteret për të qenë, edhe është më se e drejtë që ata duhet të penalizohen, siç e ka kërkuar edhe Gjermania në 9 kushtet e saj, që një nga kushtet ishte pasi të ngrihet SPAK-u, ata të penalizohen.
Por, çfarë duhet të ndryshojë në qëndrimin e BE-s në luftën kundër korrupsionit në Shqipëri? Ju keni idetë tuaja, me sa kuptoj. Tani, BE-ja nuk është shumë e drejtë për drejtë për sa i përket luftës kundër korrupsionit, ose më saktë nuk është aq e drejtë për drejtë që çfarë do ndodhi me antarësimin ton. Po ta krahasojmë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë më të drejtë për drejta. Kur vjen puna që ata duan ta përforcojnë institucionet tona, dhe kur e shikojnë që ka një vakum ku institucionet tona nuk po funksionojnë, ata dalin edhe thonë që disa zyrtarë nuk janë të mirëpritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por unë mendoj që neve duhet të rrisim ekonominë, edhe duhet të rrisim mirëqenien e shqiptarëve, dhe ajo do kontribuoj dhe në uljen e korrupsionit në Shqipëri. Unë do thoja, duke qenë se perspektiva europiane është e zymë tani, Shqipëria duhet të shikojë dhe mundësinë që të bëhet anëtare e fushës ekonomike. Ajo është një mekanizëm që të gjitha vendet e Bashkimit Evropian kanë qenë, Finlanda dhe Suedia u bën një anëtare të asaja, u rritën edhe standardet të mirë qeverisjes dhe pastaj më vonë u bën pjesë e Bashkimit Evropian. Kjo si tezë gjithashtu është duke u diskutuar nëpër korridoret e Bashkimit Evropian, sidomos në Francë, dhe mundet të prezantohet. Por nëse do prezantohet si alternativë, unë besoj se Shqipëria duhet ta konsiderojë seriozisht, për arsye sepse ajo si ofertë do japi edhe neve mund të kryesore, që është liria e mallrave, e njerëzve, dhe kjo do ketë një impakt shumë pozitiv në zhvillimin e vendit, që dhe do kthehet edhe që do uli korrupsionin. Zoti Hoxhaj, ju kuptova me ngritjen e agjencive si SPAK apo Byroja Kombëtare e Hetimit, të cilat janë një shpresë, si thua, për luftën kundër korrupsionit në Shqipëri, kush do t'i monitoronte këto agjenci sipas jush? Pjesë e vizitës time këtu në New York është do japim një leksion edhe një workshop tek Universiteti i Kolombjes, edhe neve po hulumtojmë që pjesë e kësaj duhet të jetë shoqëria civile, po jo shoqëria civile që vetëm thjesht NGO, po edhe gazetarët investigator, akademikët, institucionet e pavarura dhe ato ku një check and balance, se në fundit reformën e drejtësi këtë po bën, që të bëj drejtësinë të pavarur, që mund të shikoj qeverinë dhe institucionet e tjera publike, edhe mendoj që ka një hapësirë shumë të madhe, ku shoqëria civile mund të bëhet pjesë e kësaj monitorimit dhe do ketë një impakt pozitiv. Mund ta shikojmë në vendin ku unë jetoj, në Britaninë e Madhe, ku Boris Johnson nuk e bëri kundrejt ligjit atë që donte të bënte për sa i përket zgjedhjeve. Po aman shoqëria civile e çoi në gjykat, edhe gjykata vendosi që ai nuk ishte në konfort të ligjit. Domethënë ajo është një shembull klasik. Zoti Hoxhaj, një pjesë e vëzhguesve shprehin pesimizëm, duke thënë se krimi organizuar është tashmë i lidhur ngushtë me klasën politike, me politikën. Si e shihni ju dhe a ka një politizim të tepruar të çështjes së korrupsionit në Shqipëri? Problemi është që neve, po ta krahasojmë me vendet e tjera të rajonit, nuk kemi ndonjë, siç është për shembull që është problemi që ka Kosova, apo që ka Maqedonia, që ndryshonin emrin. Tek neve ne bjem të gjithë dakord që jemi shqiptar. Dhe korrupsioni deri diku është politizuar. Tani që krimi i organizuar ka një impakt goxha negativ, ajo është e qartë sepse duket nga të gjitha sondazhet që kanë. Por unë mendoj që vendet e Bashkimit Evropian e kanë politizuar më tepër se ç'është, sepse po të shikojmë shifrat e atyre që janë, nuk janë aq të larta dhe mendoj që dhe Shqipëria vetëm nuk mund ta luftojë dot, kështu që do duhet me se s'bën ndihma. Neve kemi parë që Bashkimi Evropian ka filluar me programin Frontex që të kontrollojë kosën në Shqipëri dhe ajo mund të ketë një impakt pozitiv për sa i përket luftës së krimit organizuar dhe ka pasur disa rezultate pozitive nga policia shqiptare. Zoti Hoxhaj, ju faleminderit. Ishim në lidhje të drejtë për drejtë me studiuesin Andi Hoxhaj, pedagog i së drejtës evropiane në Universitetin Warwick të Britanisë. Faleminderit.
Ish sekretari Amerikan I Shtetit James Baker thotë se kërcënimi më I madh ndaj demokracisë sot është rritja e autoritarizmit. Zoti Baker I bëri këto komente gjatë një interviste për korrespondenten e Zërit Amerikës Vivian Çakarian me rastin e 30 vjetorit të rënies së murit të Berlinit, një moment I rëndësishëm në historinë botërore në të cilin ai luajti një rol kryesor. Rënja e murit të Berlinit sinjalizoi fillimin e një ndryshimi të rëndësishëm në botë, tha ish sekretari I Shtetit James Baker në një intervistë për Zërin e Amerikës. Më 6 dhjetor të vitit 1987, presidenti Ronald Reagan, gjatë një fjalimi para portës së Brandenburgut, I bëri thirrje udhëheqësit të atëhershëm sovjetik ta hiqte murin. General Secretary Gorbachev, if you seek peace, if you seek prosperity for the Soviet Union and Eastern Europe, if you seek liberalization, come here to this gate. Mr. Gorbachev, open this gate. Mr. Gorbachev, tear down this wall. The 40 years of the Cold War 40 viteve të luftës së ftohtë po I vinte fundi dhe rënja e murit të Berlinit simbolizoi fillimin e këtij fundi. Disa quajnë rënjen e murit të Berlinit një aksident të historisë. Well, it was a surprise. Ishte një surprizë. Mund t'ju them se askush nga ne në atë kohë nuk e priste shpërbërjen e Bashkimit Sovjetik, fundin e Bashkimit Sovjetik. Rënja e murit të Berlinit me të vërtet nuk ishte parashikuar të ndodhte në kohën kur ndodhi. Ish sekretari I Shtetit James Baker tha se Zëri I Amerikës luajti një rol të rëndësishëm në nxitjen e mbështetjes publike për demokracinë. Ne e dinim se kishte protesta për liri në të gjitha vendet e Paktit të Varshavës dhe unë do të thoja një rol të madh për këtë luajten edhe veprimet dhe përpjekjet e Zërit të Amerikës dhe fakti që ne po përçonim mesazhin ton në ato vende. Por 30 vitet e fundit nuk rodhen ashtu siç kishte shpresuar sekretari Baker dhe protagonistët kryesor të asaj kohe si presidenti George H.W. Bush, udhëheqësi sovjetik Mikhail Gorbachev dhe kancelari gjerman Helmut Kohl. Sipas zotit Baker, rendi demokratik pas luftës së ftohtë është nën kërcënim. Well, some of the threats to democracy are a rise of authoritarianism. Njëri nga kërcënimet për demokracinë është rritja e autoritarizmit në disa nga vendet e ish Paktit të Varshavës. Sigurisht që kjo po ndodh në Rusi, por edhe në pjesë të tjera të botës, ky sistem nuk funksionon. Some areas in other parts of the world. That system doesn't work. Ai thotë se mënyra vetme për të trajtuar këtë sfidë dhe rënjen e mbështetjes për demokracinë që po e shohim sot, si në Poloni dhe Hungari, është të bëjmë atë që bëm me sukses gjatë luftës së ftohtë. Pra, duhet të jemi të vendosur në përkrajën tonë për lirinë, demokracinë dhe tregjet e lira, kështu fituam luftën e ftohtë. Duke reflektuar për veprimet e së kaluarës, zoti Baker u përpoq të shpjegonte nëse sot do të ishim në një pozitë tjetër, nëse perëndimi do të mund të kishte bërë më shumë për të nxitur Rusinë që të angazhohej në tregjet e lira dhe demokraci. Ka një dëshirë të fortë për lirinë nga ana e popujve kudo në botë. Kur autoritarët vinë në pushtet dhe përpiqen ta kufizojnë ose eliminojnë këtë liri, atëherë do të ketë rezistencë. Kjo është arsyeja pse ne e fituam luftën e ftohtë. Kjo është arsyeja pse paradigma jone e demokracisë dhe e tregjeve të lira është më e suksesshme. Zoti Baker thotë se ne duhet të jemi të vendosur në bindjen se parimet dhe vlerat tona janë ato me të cilat njerëzit e lirë në të gjithë botën pajtohen dhe duan t'i përqafojnë. Ne jemi, sinqerisht, sipas mendimit tim, në një luftë tjetër të ftohtë, po aq të ftohtë sa ajo e mëparshmja. Sipas ish sekretarit Baker, mënyra e vetme për ta fituar atë është e ngjashme me mënyrën se si e fituam të parën. Këtu e përfundojmë ditarin, mirupafshim.